أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falenderimi të bënë Allahu xhel xanuhu, krijuesit të gjithësisë, pasja dhe mëshira të qofshin të dërguar në ditë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mi familje ditë pasë, mi shokët e tij dhe mi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Allahu i madhëruar na pranoft adhurimet, lutjet dhe çdo vepër të mirë që bëjmë. Vëllezër të nderuar dhe motra, shumë të nderuara, pas dy javësh ndërprerje për shkak të umrës, ku më bërë zoti rrisë të shkoj, dhe të lutem jo vetëm për vetën time, por edhe për ju sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na thot, nëse doni që t'ju pranohet lutja, lutuni për të tjerët në mënyrë që Allahu i madhëruar t'ju plotësoj edhe ato dëshirat që keni për vetën tuaj. Para se të ikja, vazhdoni me karakteristikat e besimtarit, se si duhet të jetë, pra, sepse besimtari nuk është të thjesht të marrë të abdes, të falë namaz, apo edhe thjesht të agjëroj Ramazan. Ai duhet të jetë edhe si njëri i kompletuar me të gjitha ato karakteristika dhe kriteret të cilat Allahu i madhëruar dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar. Besimtari këshillon dhe ndalon, pra këshillon me të mirë dhe ndalon nga e keqja. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij: "Walladhi nafsi bi yadihi latamurunna bil ma'ruf wa latanhauna 'anil munkar." Pasha atë, thot, i cili ka shpirtin tim në dorë, pra pasha Allahu në madhëruar, letet murum në bil ma'arufi, urdhëroni për në të mirë, këshilloni njëri tjetën për në të mirë, u letet murum, u letet heu në anil munker, dhe ndaloni njëri tjetërin në keqja. Pra, të këshilloni me njëri tjetërin sepse e keni obligim, si për të mirë, ashtu edhe për të keqja. Jo çdo gjë mund ta di një njeri, por duke u këshilluar njëri me tjetrin, dhe një prej kushteve të cilët Allahu i madhëruar ka vendosur që njerëzit do të shpëtojnë, pra besimtarët do të shpëtojnë, pikërisht në surën Al-Asr, është ata të cilët këshillojnë njëri tjetrin për në rrugë të drejtë, dhe ata të cilët këshillojnë njëri tjetrin për durim. Vazhdon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ku thotë: "El layushikunna au yushikanna Allahu yab'athu 'alaykum 'iqaban minhu." Se përndryshe, nëse ju thot pra, nuk do ta urdhëroni njëri tjetrin për të mirë apo nuk do ta këshilloni atë për të ndaluar nga e keqja, Allahu do t'i dërgojë një ndëshkim të cilin do ta përjetoni të gjithë së bashku. Pra nëse ne fillojmë të themi që më duhet mua se qëfar bën filani, që më duhet mua se qëfar bën tjetëri, mu me intereson të jem në regullë për vetën time, dhe kjo më mjafton, atëherë thotë Allah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu i madhëruar shumë shpejt do të dërgoj një ndëshkim mbi ju, dhe më e keqja e kësaj është pikërisht pjesa e fundit e hadithit, ku thotë pejgamberi alaihi wasallam, thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Në atë kohë, pra kur ju mos të interesoni për njëri tjetërin, të interesoni vetëm për veten tuaj, e lutjuni Allahut sa të doni. Bëni dua tek Zoti sa të doni, sepse ai nuk do t'ju apranoj lutjet juve. Pra, nëse ne nuk na intereson njëri tjetërin, nëse ne nuk shijojmë njëri tjetërin, do të thotë që i bëjmë dëm vetes pastaj të tjerëve. Arsye, sepse i lutemi Allahut të madhëruar për të na dhënë ato gjëra që na mungojnë apo ato gjëra që na duhen, ose të na largojnë ato gjëra që ne na mundojnë, dhe Allahu i madhëruar nuk e pranon këtë lutje. Duke kujtuar nëse po i bëjmë mirë vetes duke mos u interesuar për vëllezërit tanë, për motrat tona, për njëri tjetrin, në fakt ne i bëjmë keq vetes tonë sepse i kemi mbyllur derën e lutjes vetes tonë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot: "Ma min qawmin yu'malu fihim bil ma'asi." Thot, nëse kryhen gjunahe brenda një populli dhe nëse njerëzit nuk ndërmarrin
dhe pra vendim për ta ndryshuar. Thumme, jep dhirune ala e ju gajiru, vala ju gajiru. Pra, nëse një popull bëhen gjunahe, bëhen gabime, njerëzit kanë mundësi të ndryshojnë atë situatë, por nuk bëjnë asë edhe një loj përpjekjet për të ndryshuar, thët, illa ju shiku e ju amërumullahu bi ikabin, atëherë thët nuk njerët gjatë tjetër vetëm sa Allahu dhe ju dërgoj një ndëshkim të gjithëve. Pra në popull bëhen gjunahe, si që shofim, bëhen gjunahe në popull hapas. Dhe, aty ku kemi mundësi për të ndaluar, nuk e ndalojmë, aty ku kemi mundësi për të ndryshuar, nuk e ndryshojmë, aty ku mos mokqarja në tonë, që më duhet mua, që më interesa mua, thotë pejgamberi a.s. aty nuk një lecë tjetër, vetëm se dënimi i Allahut mbi ata. Ne shpeshherë mendojmë se gabimin e ka tjetëri, e ne nuk duhet të heqim dorë në ajo që mendojmë se është e drejta për ne. Por në fakt, ajo që u të falje, kur tjetëri ka gabim dhe ti ke mundësi të falësh. Kur tjetëri ka gabim dhe ti ke mundësi të ndryshosh. Se nëse ke gabimin ti, je tje që duhet kërkosh falje, je tje që duhet të presësh të falin tjetëri. Ne i kërkojmë Allahu të madhëruar falje sepse jemi gabimtarë ne. Nuk ka pse të na kërkojë Allahu i madhëruar falje neve pse bëjmë gabime ne. Prandaj gabimtari është ai që kërkon falje dhe ai i cili i ka kërkuar falje gabimtari, nëse e fal, ka shenjën e Rahmanit, pa ka shenjën e mëshirës së Allahut. E nëse nuk e fal, atëherë ajo është mes ti dhe personi që ka gabuar ndaj ti, por dhe mes Allahut të madhëruar. Besimtar është ai i cili nuk mendon vetëm për veten e tij, a ka ndonjë dhimbje apo ndonjë shqetësim, por e ndan shqetësimin e tjetrit me veten e vet sikur të ishte shqetësimi i tij. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad." Thotë shembulli i një besimtari është njësoj sikur trupi në dashuri, në mirëkuptim me njëri tjetrin, në mëshirë me njëri tjetrin, në dhëmshuri me njëri tjetrin. Pra është njësoj sikur të jetë një trup. I dhe shtela aminuhu udhun, kur një prej pjesë e organet të këti trupi lëndohet, ka një mundim, është i sëmur, se i rullëgjesetin pjesët e tjera të trupit, biseheri, vëllëhuma, e ndihmojnë atë, bëhen bashkë me duke ndarë me të dhimbjen, duke u munduar që ta përmirësojnë atë. Pra, nëse ne besimtarë të quajmë vetën se jemi një trup, nëse gishti i trupit ka një problem, nëse na dhem, ne jemi të bindur se nuk flemë të natën, vetëm se na dhem një gishtë. E nëse ka problem një besimtarë, e ne nuk mërzitemi për te. Nuk e bëjmë pjesë të jetës tonë se si duhet t'ia çojmë hallën, se si duhet të ndihmojmë këtë. Si thot Omer radiallahu an, unë jam përgjegjës sot për të gjithë muslimanët dhe nuk më zë gjumi kur mendoj se në qoshen tjetër të shtetit tim thot, pra aty ku unë jam përgjegjës, nëse një deles i hyn këmba në vrimën e një urës apo në vrimën e një gurit dhe mund të mendoj këmba. Pra, Omer radiallahu an nuk mendonte vetëm njerëzit që kishte në përgjithësi, por mendonte edhe kafshët që kishte në përgjithësi dhe thonte nëse njëra prej atyre vuan ka një lindje dhe unë flej rahat në krevatin tim, do të thonë që ka një mangësi shumë të madhe. Ne nuk po i kërkojmë sot besimtarëve apo vetes tonë, nuk po i kërkojmë që të mendojmë se çfarë lindje apo çfarë problemi ka besimtari që jeton sot në Shkodër, në Tiranë, në Durrës, apo në Kukës, apo diku tjetër. Por të paktën, të jemi të ndjeshëm dhe përgjegjës për ato të cilat jetojnë bashkë me ne. Sepse nëse nuk jemi të atill, atëherë vim pikërisht tek hadithi i parë që thotë, do të vijë momenti dhe Allahu nuk do t'ja pranojë lutjet juve. Besimtari largohet nga çdo lloj përçarje.
Pra, një besimtar i mirë nuk është porçarës, por është bashkues. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Men kharaja min at-ta'ati", kush del nga bindja e ummetit, "wa fawaqa al-jama'ata", dhe e shpërndan e përçan xhamatin mes njëri tjetrit, "famata", dhe vdes në atë gjendje. Pra, kush largohet nga xhamati ose nga brenda xhamatit, e përçan xhamatin, dhe vdes në atë gjendje, "ma të mitet e njahilijetën", a i përse në vdes si kur të jetë në përjullën e njahilijetit, pra e ignorancës. Që do të thotë? Nuk do të thotë se a i vdes jo besimtar, por vdes të mamë si një ignorant, që Allahu i madhëruar të të marë në llogari, dhe a i nuk do të arrijë të jam përgjigje për asgjë, sepse e ka mbyllur jetën në një mënyrë të tillë sa që nuk rregullohet më pas ti për veprat e ti. Ndërsa të tjerë, pastaj vazhdojmë, ajo është çështje tjetër. Wa man qatala tahta rayatin 'ummiyatin. Dhe kush vret çorazi, pra pa logjikuar, kush lufton pa logjikuar asgjëllët në një flamur. Çfarë do thotë në një flamur? Pra, në thirrje e dikujt, vetëm thjesht thirrje filani dhe eja të luftojnë, pa e logjikuar dhe pa e menduar mirë atë gjë, jetë vëllur një rasonetin, ose urren për fanatizëm, e u jetë rru i rasonetin, ose fëton të tjerët për në fanatizëm. Pra, ka filluar të ndjek dite, një flamur, kjo flamur mund të jetë njëri, mund të jetë ideologi, mund të jetë çfarë do lloj gjëje, dhe ky njeri fton të tjerë pikërisht për në këtë fanatizëm. Me fanatizmin më të madh. Ai nuk mendon më, nuk logjikon më. E u jenë suru asabeten, ose e ndihmon atë grup i cili është fanatik, i cili është pra në fanatizmin ekstrem, dhe e ndihmon atë, dhe kutile dhe vritët me këtë gjendje, të mbytë dhe tëmë gjahilijetëm, a i është vrarë të mamë si në kohën e gjahilijetit, a i ka vdekur të mamë si në kohën e ignorancës. Koha e ignorancës kush ishte? Koha para se të vinë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shikoni, e ka krahasuar pejgamberi alaihi salatu wasallam atë lloj njeriu. Atë lloj njeriu e ka krahasuar thotë sikur të ketë vdekur thotë në kohën para se të jau. Wa man kharaja ala ummati, dhe kush del prej ummetit tim, yadribu barraha wa fajiraha, dhe ai thot godet të mirin dhe të keqin, pra largohet nga ummeti im, godet si të mirin edhe të keqin, la yatahasha min mu'miniha, dhe thot nuk duron të vras besimtarin, ky njeri që ndahet nga ummeti im, godet të mirin dhe të keqin dhe nuk nduron të vrasë besimtari, wala jefi bi ahdin, dhe a i nuk e manë ma besën, atë fjallin që ka dhanë, dhi ahdiha, pra besën që ka dhanë, shahadetin që ka majnë, që ka dhanë, a i deklarimi që ka bërë për në rrugën e Allah të madhëruar, duke pohuar se nuk ka zot tjetër përveç Allah të madhëruar, dhe duke mohuar të gjithë zotët apo idhujt e tjerë, e duke të reguar se Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam është pejgamberi i fundit, ky njeri nuk e manë të fjalë, del nga ummeti im thot, duke luftuar të mirën dhe të keqin dhe nuk nguron kur e vret besimtarin, felej se minni u ales të minru, a i nuk është prej meje, as unë nuk jam prej ti. Të thot pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam se a i nuk është prej meje, do të thot se a i nuk është musliman. Kemi shumë njerëz të cilët mashtrohen, nga ideologjira të ndryshme dhe mendojnë se janë duke bërë të mirën, ofendojnë muslimanët, përçajnë muslimanët, dhe konkretisht ne kemi momentet e fundit, pra kodën, ditë e fundit, pikërisht na del një njeri i cili nuk ja ka idenë që është islami, dhe bën një deklaratë vetëm se e josh një jo musliman për t'i dhënë
një shtet fantazm aty. Dhe ai deri thot se ne jemi ata të cilët po përçojnë Islamin e duhur të njerëzit, Islamin modern, Islamin shqiptar. Islami as nuk është modern, nuk ka nevojë të modernizohet, por nuk ka nevojë as të dhënë ngjyrat e kombit. Islami është Islam. Ajo është fe, ndërsa kombi është kombi. Thotë Allahu i madhëruar në Kur'anin famlar, ja ayyuhalladhina amanu kunu qawamin bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw lil walidayn wal aqrabin. Allahu i madhëruar thotë, o ju të cilët keni besuar, jini të drejt kur dëshmoni për hir të Allahut të madhëruar. Pra, kujdes në momentin kur ju dëshmoni, jeni dëshmitar për diçka, për hir të Allahut të madhëruar, edhe nëse është në kundërshtim me ju, është kundra jush, apo kundra prindërve të tuaj, apo kundra të afërmve të tuaj. Ai që ju dëshmoni, in jekun në ghanien e u fakiron, për personin të cilin dëshmoni, qofti varfër apo i pasur, pra i dobët apo i fortë. Nuk ka rëndësi. Nëse jeni duke dëshmuar për hir të Allahut të madhëruar, keni kujdes. Qoftë edhe kundra jush. Fallahu aula bihima wala tattabi'u al-hawa. Do thot sepse Allahu e di më së miri se kush është e vërteta, fala tattabi'u al-hawa, dhe mos ndjekni emocionet tuaja. Efshë tuaja në momentin kur jeni duke dëshmuar. Shpeshherë në ka dhe emocioni apo epshi egoja jo, përse duhet të them fjallën kur është kundra meje, përse duhet të them fjallën kur ajo do të më qortoj mua, pra do më bëj mua fajtor, kur e kam në dorë, ja hedh fajin tjetrit, e unë të dali pasta. Të do vlavi madhuruar pra kini kujdes, mos ju kap emocioni. En tajdilu, wa in telu, dhe do të jeni të drejtë, wa in tanu aw tu'ridu, nëse ju e ktheni fytyrën tuaj pra kundërshtoni në kundërshtim me drejtësi, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, Allahu ta dini shumë mirë se Allahu e di shumë mirë se çfarë keni bërë ju. Pra çfarë bëni? Pra na tregon Allahu i madhëruar që neve na jep shans për të dëshmuar shpesh herë gjatë jetës tonë dhe thotë keni kujdes kur dëshmoni për hir të Allahut të madhëruar. Qoftë edhe në kundërshtim me ju, dëshmoni atë që është për të dëshmuar, mos gënjeni, mos u bëni kundërshtar të së drejtës, sepse Allahu e di më së miri. Besimtari, vëllezër të nderuar, përgjigjet me mirësi. Pra, nëse dikush na bën qoftë keq, besimtari duhet i përgjigjet me mirësi. Shikoni çfarë thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Umar radiallahu anhuma qal, thot Abdullah bin Umar radiallahu anhuma, Allahu qoftë i kënaqur prej tyre, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, man ista'adha billahi fa'idhuhu, kush kërkon mbështetje tek ju, kush strehohet tek ju për hatër të Zotit, pra i kërkuar ti kush ndihmë, ju thot për kënaqësinë e Zotit, për rizat Zotit, pa shatën e Zotit, më ruaj. Më ruaj. Ka një hap. Më ruaj. Dhe ju thot e ruani atë. Wa man sa'ala billahi fa'atuhu, dhe ju ka kërkuar diçka për hir të Allahut të madhëruar. Ju ka thënë, "Mirë diçka për Zotin." I jepni atij. Pra nëse ju ka kërkuar strehim për rizat Zotit, strehoje një atë. Nëse u ka kërkuar diçka për izat Zotit, jep një atë. Wa man da'akum fa ajibuhu, dhe kush ju fton juve për hir të Zotit, përgjigjuni atij. Pra, përgjigjuni ftesës. Wa man sana'a ileikum ma'rufan fa kafi'uhu, dhe kush ju fton juve një të mirë, ktheni atij më të mirë. Ju ka bërë dikush një nder, ktheheni në nder, thotë pejgamberi sa. Fa in lam tajidu
nëse nuk keni mundësi t'ja ktheni me një të mirë, tukafiuhu, pra t'ja ktheni me një të mirë, fed'u lehu, atëherë lutni një Allah të madhëruar për të, deri kur, hatta të rau ennekum kad këthet të muhu, deri sa ju të mendoni se, ja keni këthyër të mirën ati të këllahu i madhëruar. Pra shikoni që farë thotë Allah, pejgamberi alayhis salam, nëse dikush ju ka kërkuar ndihmë për ta strehuar për Zotin, strehoje. Ju ka kërkuar diçka për Zotin, jepjani. Ju ka ftuar, shkoni. Ju ka bërë një të mirë, ktheheni me të mirë. Nëse s'keni mundësi t'ia ktheheni me të mirë, atëherë lutuni Allahut për atë deri në atë moment sa ju mendoni se ja keni kthyer të mirën atij. Besimtari asnjëherë nuk elet borxh, qoftë edhe me dua e lan borxhin ndaj tjetrit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë në një hadith tjetër, "Khairukum man yurja khairuhu." Më i miri ndër ju është ai i cili të tjerët shpresojnë nga mirësia e tij. Khairukum man yurja khairuhu. Më i miri ndër ju është ai i cili të tjerët kanë shpresë nga mirësia e tij. Wa yu'minu sharruhu dhe janë të sigurt nga sherrri i tij. Pra thonë, na ty nuk të vjen asnjë keqje. Shpresojnë nga mirësia e tij dhe janë të sigurt se na ai nuk të vjen asnjë një keqje. Dhe e kundërta e kësaj, kush është? Wa sharrukum më i keqi ndër ju, men la yurja khairuhu, ai person i cili na ai nuk ka asnjë një lloj shpresë për të mirë. Pra kërkush nuk shpreson asë dhe një të mirë për atë. Për e di, wala ju me në shërru hu dhe nuk janë të sigur nga e keqe ati. Njeri më betar nuk ka. Të mira nuk ka, të mirë nuk bën, por kanë frikë njerëzit se edhe ju më në keqe. Pra thonë pejgamberi alayhis salam, njeri më i mirë është ai cili të tjerë kur e shohin, thonë ky bën mirë. Ky është njeri i mirë. Ky flet mirë, ky flet bukur. Ky të ndihmon të orienton për atë ku duhet. Dhe asnjëherë nuk të bën keq. Ky është njeriu më i mirë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Më i keqi, të kundërta e saj. Kur e shef një njeri duke ardhur, thu, bo, ky është nana e Zezat. Ky asgjë nuk del nevojë aty vetëm se hel. Ky merr me atë, merr me këtë, merr me dashurtë, merr me gibet, merr me të gjitha të tjera. Ky po i ra dorë ti këtë mbyt. Të mirë, çka asnjë të mirë. Le të falet tërë ditën. Le të falet tërë ditën. Jo 5 vakte. 50 vakte. 50 vakte, le të falet. Nuk ka asa në një pikë hajë për e ti. Besimtari asë një herë nuk e këtën të keqen më të keqen. Në bërë i dikush keqen. Nëse e këtën më të keqen, ka duke të sigur shiko, ai ashtu si më bëre, ashtu ja bëra. Por jo, besimtari tonë të gamera e selam nuk e këtër në keqë. Aliu radiallahu anhu thot, në shpatën të dërguar të Allah sallallahu alaihi wa sallam gjenëm këtë shkrim. Më ka përqyrë shumë kër e kam lexuar për herë të parë, dhe besoj shumë njerëz duhet të marrin këtë dhe të vendosin tashmë në gjamin e makinës apo në ekranin në telefonit, sepse shpatat tona të një makinat të telefonat, se shpatat s'po kemi ma. Shikoni që parë thotë, Aliu radiallahu anhu, në shkrimin që kanë gjetë në shpatën e pejgamberit a.s. Thotë, urfu, amma në dhale bajke, fale atë që të bërë keqë. Ty personalisht, jo festa, pra jo diçka e më madhore se vetja jote. A i cili të ka bërë keqë, te e ka shkruaj të pejgamberi alayhis salam në shpatë. Falë. Wasil men qata'aka. Ruaj lidhjen me atë të cilin është larguar nga ti. Një shok, nuk të thuaj më. Me të ngulje shko foli. Kushri, nuk të thuaj më. Me të ngulje shko foli. Ndihmoje, kërkoj ndihmë, edhe pse nuk të thuaj. Wa ahsin
ila men e sa e i lej, bëjë mirë ati të cilit ty t'ka përpicë. Wa guli në haqqa dhe thuaj të vërtetën, wa lau ala nefsik edhe nëse është në kundërshtim me ty. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çfarë ka shkruar në shpatën e tij? U'fu amman zalamak, fala atë të cilin të ka bërë dëmty, të ka dëmtuar, wasil man qata'ak, vazhdo mbaj lidhjet me atë të cilin i ka ndërprerë lidhjet me ty, wa ahsin ila man asaa ilayk, bëj mirë atë të cilin të ka bërë keq ty, wa qul al-haqqa, dhe thuaj të vërtetën, wa law ala nafsi, edhe nëse është në kundërshtim me ty, pra nëse është në korrizim tënd. Asnjëherë mos hiq dorë nga e vërteta. Dhe thot përsëri në një hadith tjetër pejgamberi alayhisalatu wassalam, ya ubbatu ibn Amir, o Ubbe ibn Amir, emsik alejke lisanik, frenoje gjuhën tënde, frenoje, pra i kujdesur me gjuhën tënde, wa ebki ala khatijeti, dhe qaj shumë kur ti bën gabime. Qaj, pra e bërë gabime, po duhet të ndjeshët. Wa jesa'ak bejtu, dhe zgjeroj e shtëpin tënde. Qa do të zgjeroj e shtëpin tënde? I bujarë, fton njerët në shpi, drejken, darken, haje me njerës, me mishtuj, me njerës dhe tuj, shtroj tharë, shtroj sa ti mundësi. Pra, shtëpin tënde mos e mbyll, por zgjeroj atë, sepse në atë ka bereqet. Allahu i madhëruar në një ajet kuranor urdhëron pejgamberin alayhis salam dhe besimtarët ku thot hudhi al-afwa, ti o Muhammed merre me të lehtën, pra wa'mur bil ma'ruf, dhe urdhëroi njerëzit për të mirë, pra në mënyrë të lehtë pa i tremur njerëzit, wa ta'rid an jahilin, dhe hiq dorë nga ignorantët. Njerëzit tregojnë u islamin me të lehtë, që ta kuptojnë ata, por hiq dorë nga ignorantët. Pse? Se nëse do merreni tërë kohën me ignorantë të vetëdijshëm, që ata e dinë se janë ignorantë, në këmbullje rrinë atë ignorancën e tyre. Në këmbullje rrinë atë ignorancën e tyre. Këta njerëz nuk të bëjnë asgjë tjetër vetëm se dëm. Jo më largë, se para disa ditëve, po u kthe, isha në këtim, nga umre, në njëri nga aeroportet, më vjen dikush afër dhe më jep selam. Edhe pse e pash në gjitë, nuk e njihja, e pash po më shikonte nga larg, në Athinë më jep selam. Mufti i Florës, po mufti i Florës. Direkt, pa mbyetur si ja jem mirë si të shkoj umreja, pra po më bërë ato pyetje njerëzore. O vla, ata, o vla, këta, pritë më përdash. Qetësoj. Qetësoj pak. Jo, o vla, ata. O vla, qetësoj pak, që së një farë kushinë. Ndoshta unë jam më keq se ata. Ndoshta unë i drejtoj ata që tu ti. Pritë pak. Ju betohem në Zotë. Për 5 minuta mund të ketë përmend 15 emra. Ky i keq, ai i keq, ai i keq, ai i keq, ai i keq. Po mirë me tash, kur ti kanë shumë kaq shumë tepsi, ti për të mos i jeni mirë. Jo. Po jo pa shikon. Të lutem tash. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith thon, mos ja hani vllajt tuaj mishin. I thon ja Rasulullah, çfarë do të thotë? Mos flisni kur nuk është prezent vllai juaj. Ja Rasulullah, po nëse ekziston ajo gjë që ne po e themi, po ajo është të flasësh më shpinë, më thon. Se nëse nuk ekziston ti po shpif. Neve na duket sikur po kryem një detyrë shumë të madhe, ti tregojmë të tjerëve se shiko, filani ka këtë gabim, këtë gabim, këtë gabim, këtë gabim.
Po mirë, dakor, aty filani ti vetë përballë ke dalë dhe ja ke thënë se shikova. Ke këtë gabim sipas hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, sipas Kuranit, ti bie në kundërshtim me këtë, ja ke dhënë të këshill. Ai nuk më dëgjon mua. Ja ke dhënë të këshill, po jo se shikoj, ja ke dhënë të këshill, nuk ja kam dhënë, çdo ku. Pse më bën pjesë mund të thash edhe në tuaja. Nuk ke arsye. Atëherë, çfarë thot Allahu i mëdhenuar? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thënë edhe, "Hudhi al-'aqba." Merrni të më të lehtën, falni njerëzit. وامر بالمعروف اوردروني për të mirë dhe ardhe tani xhahimin dhe ktheli kurrizin ignorant mos u merr me ta vallahi është lehtësi le të thot ai shiko unë mundem të bëj atë nuk mundi me mbaball iku s'ka problem ti vazhdo se të dhën kokë aty për shkak të ignorancës që të ndrru nuk ke arsye. Thëtë Allahu i madhëruar, pra, një hadith kutsi, inna Allah e me vëke en, te afuve, ammen dhalemeke. Allahu i madhëruar të urdhëron ty, ti bësh mirë ati që të bën keqë. Të urdhëron, ti bësh mirë ati që të bën keqë. Jo ati që të bën mirë, se ati që të bën mirë e thamë në hadithin më përpara. Çfarë ka pejgamberi alayhis salam? Nëse s'ke mundësi t'ia kthesh me të mirë, patën bëj dua tek Allahu i madhëruar. Por edhe wa yu'ti wa tu'ti man haramaka. Dhe thot ti mbash marrëdhënien tuaja parëfisnore. Jo, më falni, wa tu'ti man haramaka. Dhe ti japësh atij që nuk të jep, atij që të pa ty të kanë ndaluar të është larguar, ti japësh edhe atij. Ti japësh edhe atij. Wa tasila man qata'aka, dhe të mbash lidhje farefisnore edhe pse ata janë zemëruar me ty. E thamë edhe në hadith pak më parë. Pra, besimtari nuk duhet të jetë një mallkuar të mendojë se unë duhet të marr hak. Por duhet të jetë falës. Duhet të jetë në ata të cilët si që të pegame e Alexandra, pra, fale kur të bëndëm. Të bërë i gabim, po, atëherë fale. Por ne, egoizmi jo, epshi jo, e kemi natruar epshi në shpirtin. Kemi natruar me një mallësi, me modestin. Bëndi kur shi gabim mes nesh, vallahi billahi na, do më t'i dhëmë shqemi. Pse? E ka bërë. Ai që e ka bërë, i thukë, shiko, kërko falje, se të që e ki bërë ti gabimin. Jo, pa, që kërko unë falje. Pa, ki bërë ti pra gabimin. Kërko falje. Nuk të hollohen buzët nëse kërko në falje. Siç nuk i trashen buzët atit të cilit nuk falje. Jo. A ka që më të bukur, se sa, të dalësh para Allah të madhëruar në ditën e gjykimit, dhe Allah të na quaj të gjithë dhe neve vëllezër, ummet i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, çfarë thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, ai i cili e përçan ummetin tim, ai i cili del nga ummeti im dhe ofendon besimtarët, vret pa problem besimtarët, të mirin dhe të keqin, ai as nuk është prej meje, as nuk janë prej tij. Njeriu më i mirë është ai i cili bën mirësi, ka shpresë të tjera nga mirësia e tij dhe jam të sigurt se ai nuk të vendon. Më i keq kush ishte? A i tiri kur e shep në rrugë thu, Allah i të nërëj rrugën se kë vetëm hem nga, kë vetëm dëmë, të mirë, s'ka asë edhe një. Në Zotin e rrujë për e tyre. Vëlezër dhe modra, para se të dalim të kë falja e namazit, të kë marja abdesit, që është para namazit e para shumë adhurimet të tjera, apo shumë adhurimet të tjera, duhet të jemi të vetëdijshëm se si një musliman duhet të jetë. Pra, nëse nuk dim të gatuar, ta bëjmë brumin mirë, buka nuk mund të na dalë mirë. Sa do të ta pjekësh mirë, nëse brumi nuk është i mirë, ajo pra e jilë të dalë, e tharë të dalë. Nuk do ta kesh shijen e vetë. Prandaj duhet të formojmë trupin tonë, të formojmë shpirtin tonë, ashtu si shkërkon Allahu dhe pejgamberi alayhis salam, në mënyrë që të shijojmë edhe adhurimin në dunja, por pse jo të shijojmë edhe mëshirën e Allahut në ditën e gjykimit.
Zoti ju shpërblet me të mirën. Inshallah javën tjetër do të vazhdojmë. Pra janë edhe disa javë do të vazhdojmë me këto lloj kriteresh për të plotësuar dhe në fund inshallah do dalim tek temat që thash besimin e Allah, besimin e melekët, besimin e pejgamberit, në librat e marrë. Zoti ju shpërblet.